Është në kufijt e miteve, ndodhë shumë rallë që një vendi vogël si Shqipëria të ketë një figurë kaq të madhe si Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Jo vetëm që ktheu vendin e tij në një barierë të sigurt kundër ushtrive osmane për 25 vjet, por u bë edhe një pengesë për osmanët që të mos përparonin më tej në Evropë. Për këtë qëllim, Evropa e një Skënderbeun si një mbret dhe një luftëtar që po të mos ekzistonte, feja e kontinentit do të ndryshonte. Gjergj Kastrioti Skënderbeu është hero kombëtar i Shqipërisë, titulli më i lartë që mund të ketë një shqiptar. Ai është një simbol i trimërisë, besnikërisë, urtësisë dhe bashkimit të kombit shqiptar. Jo vetëm sheshe mbajnë emrin e Skënderbeut, por edhe fshatra, rrugë, shkolla, ekipe futbolli, tituj e të tjera. Të mos harojmë se kartmonedha më e madhe shqiptare, kartmonedha 5.000 lek, mban fytyrën e Gjergj Kastriotit. Gjergj Kastrioti Skënderbeu e mbajti Arbërinë, një tokë më e madhe se Shqipëria e sotme, të papushtuar nga ushtria osmane për 25 vjet. Duke mbrojtur lirinë e dheut të tij, ai bëri 30 betejë dhe humbi një të vetmën për shkak të tradhëtisë së njerëzve të tij më të afërt. Megjithse kjo nuk mund të konsiderohet humbje e Skënderbeut, pasi në këtë rast ai nuk ishte duke udhëhequr ushtrinë e tij në betejën e humbur. Andaj si udhëheqës e komandanti ushtrisë së tij, ai qëndroi pamposhtur deri në vdekje. Duke mbrojtur Arbërinë, ai u bë kështu edhe mbrojtës i Krishterimit, pasi ndaloi osmanët të shkonin më tej në rajon dhe të rrëzonin Vatikanin. Gjergj Kastrioti Skënderbeu konsiderohet nga historianët si një nga katër generalët dhe strategët më të mëdhenj të botës pas Aleksandrit të Madh, Julius Cezarit dhe Napoleon Bonapartës. Gjergj Kastrioti Skënderbeu shkatëroi 20 ushtri të huaja dhe sipas Marin Barletit, i pari që shkroi për legjendën e Skënderbeut, vetë Gjergji vrau 3.000 ushtar në betejat që luftoi. Vëllezërit e Gjergjit quheshin Stanishin, Reposhin dhe Konstantin. Pesë motrat e tij quheshin Mara, Jella, Angelina, Vllajka dhe Mamica. Gjergji ishte djali më i vogël, ishte djali i Gjonit dhe i Vojsavës. Familja e Gjergjit vazhdoi të kujtonte dhe të nderonte të parët. Gjyshi i tij quhej Gjergj, babai i tij quhej Gjon, dhe kështu që Gjergj Kastrioti Skënderbeu, duke respektuar traditën, e quajti djalin e tij Gjon sipas emrit të atit. Edhe djali i Skënderbeut pasoi me traditën duke e quajtur djalin e tij Gjergj. Me 26 prill të vitit 1451, Gjergj Kastrioti u martua me Donika Arjanitin nga Kanina e Vlorës. Dasma në të cilën Gjergji u paraqit me 500 kalorës zgjati shumë ditë dhe u zhvillua në tre vende të ndryshme. Gjergji së bashku me shqiptar të tjerë u morën peng nga Perandoria Osmane kur ishte i ri për të bërë ushtar në shërbim të ushtrisë osmane. Titulli Skënderbej ju dhan nga Sultan Murati i dytë, pasi Gjergj Kastrioti fitoi betejat në Azi për osmanët. Skënderbej në gjuhën turke do të thot Aleksandri i Madh. Gjergji i përkiste fesë krishterë. Ai u konvertua me forcë në islam kur u bë jeniqer. Ai u larguan nga ushtria osmane dhe më pas u kthye përsëri i krishterë. Krishterimi ishte feja më e madhe në Evropë në atë kohë.
Më 1443, Gjergji arrestoi ndihmësin e sultanit dhe e detyroi të firmoste një letër që do t'i jepte akses në Kruj. Ai u kthye së bashku me 300 kalorës shqiptar, hyri në kështjellën e Krujës dhe vrau të gjithë ushtarët osman. Kryengritja kundër perandorisë osmane vazhdoi në të gjithë arbërinë. Të gjitha kështjellat u rimorën dhe në një mbledhje të mbajtur, Gjergji u zgjodh komandant i të gjitha forcave. Qyteti i Krujës, që ishte qendra e Skënderbeut, u rrethua 3 herë nga forcat osmane. Sultanët e rrethuan 2 herë dhe një herë generali i lartë turk Evrenos Pasha. Por në mbrojtjen e Skënderbeut, qyteti nuk ra kurrë. Dy sultanët erdhën vetë në Shqipëri për të ndëshkuar Skënderbeun. Murati i dytë, i cili thuhet se vdiq nga pikëllimi i humbjes në rrugën e kthimit, dhe djali i tij, Mehmeti, i cili në histori njihet si pushtuesi, por që në këtë rast la në mes rrethimin e Krujës. Janë 7 sheshe në mbar botën që mbajnë emrin Skënderbeu, në Tiranë, Prishtinë, Shkupë, Chicago, Zürich, Rom e Paris. Statujat e tij janë të shumta në Tiranë, Prishtinë, Gjenevë, Londër, Bruxelles, Budapest, Rom, Michigan, Spanjë, Australi e të tjera. Në të gjitha këto, heroi shqiptar paraqitet i hipur mbi kalin e tij që simbolizon luftëtarin. Për krenarja e Skënderbeut paraqet një dhij dhe është e huazuar nga legjendat e Piros së Epirit dhe Aleksandrit të Madh. Skënderbeu e quajti vetën pasardhës të Piros. Për krenarja e tij ishte prej metali të bardh dhe kishte një rrip të veshur me arë. Mendohet se Gjergj Kastrioti Skënderbeu ishte kokfort, trup madh dhe shumë i fuqishëm. Shpata që ai kishte ishte e vështirë për t'u përdorur nga një njeri i zakonshëm për shkak të peshës së saj të madhe. Janë dy shpata të Skënderbeut, njëra ju dhurua ati nga papa në ditën e Krishtlindjes në 1466 dhe është e drejtë 85.5 cm e gjatë dhe peshon 1.3 kg. E dyta është modelja turke, 121 cm e gjatë dhe peshon 3.2 kg. Kali i Skënderbeut ishte i bardhë dhe i një race të zgjedhur mirë. Pas vdekjes së Skënderbeut, ai nuk pranoi të hipte askush tjetër dhe pas një kohë të shkurtër vdiq. Papa Piu i dytë u përpoq dy herë të vinte në Shqipëri dhe të kurorëzonte Skënderbeun mbret. Herën e dytë vdiq në ankonat e Italisë teksa po udhëtonte drejt Shqipërisë. Edhe në ditët e sotme, pasardhësit e familjes së Skënderbeut kanë 60 km katror tokë dhe një kështjell në Napoli. Këto ju dhanë Skënderbeut nga mbreti i Napolit në shenjë nderimi dhe respekti për ndihmën që Skënderbeu dha për mbrojtjen e Napolit kundër armiqve të tij. Mars 1444, lidhja e Lezhës ishte bashkimi i parë i shqiptarëve kundër armikut. Kjo beslidhje u bë e mundur nga Skënderbeu dhe ai u bashkoi të gjitha principatat shqiptare. Trupi i Skënderbeut u zhvaros nga osmanët pas rënjes së Krujës në vitin 1480, 12 vjet pas vdekjes së heroit. Vari i tij, i cili ndodhet në kishën e Shënikut në Lezhë, u dhunua dhe eshtrat u morën si hajmalin nga ushtarët osman, të cilët besonin se eshtrat e një njeriu kaq të madh do t'u sillnin edhe atyre trimëri. Janë 600 libra të shkruara për Skënderbeun në mbar botën. Shkrimtari më i njohur i historisë së Skënderbeut është Marin Barleti. Shumë njerëz janë të frymëzuar nga ky njeri i madh.
Piktori holandez Rembrandt ka pikturuar portretin e Skënderbeut. Shkrimtari Henry Wadsworth Longfellow ka shkruar një poezi. Kompozitor si Antonio Vivaldi, François Rebel dhe François Franceux kompozuan gjithashtu opera dhe opereta për nder të Skënderbeut.